pra ashtu si që tha dhe kolegja ime, Suela Demiri, pra kemi shnuar viktimin e dytë, pra një 66 vjeçar nga lushnja me komplikacione të rënda, i referohemi burimeve zyrtare për ta dhënë këtë lajm, pra pikërisht deklaratës ministrisë shëndetësisë. Ne do të lidhemi drejt më drejt në telefon me kolegen time Aigenën për të mësuar se detajet tjera. Aigena, mirë mëngjes edhe njëherë. Jemi, Aigena. Mirë mëngjes. Gjese dashur, ne kemi lexuar një deklaratë edhe unë dhe Suela, një deklaratë të Ministrisë të Shëndetësisë, nuk e di nëse ka detaje të tjera apo jo. Në fakt më vjen keq që të ndihmojmë sot me një lajm të rëndë, që është që parë ka kandiduar për shkak të COVID-19. Tashmë informacioni është zyrtar vjen nga Ministria e Shëndetësisë, sipas të cilës personi në fjalë kishte probleme nga së mundje të tjere, probleme kardiake, probleme në mushkëri dhe pamjaftueshmëri në veshka. Se ishte ky pacient i cili u drejtua në spitalin Shefqet Ndroqi më herët për probleme të tjera, ndërkohë që u infektua nga COVID-19 nga një person tjetër që e vizitoi, i ardhur nga Italia. Që në momentet që është transferuar në spitalin infektiv, që pas të dhënave zyrtare, pacienti ishte probleme me rrugët e frymarrjes dhe mjekët u detyruan që ta vendosnin në frymarrje të drejtuar. Fatikisht nuk ia doli dot, duke ndërruar jetë sot në mëngjes. Ndërkohë që e mbyllëm 24 orësh me një lajm të mirë, që po sipas Ministrisë së Shëndetësisë tamponi i parë në kontaktin e parë të pacientit zero rezultoi i pastër, le ta themi kështu për ta kuptuar më mirë, do të thonë ishte negativ. Sot ne marrim një lajm të keq. Është vdekja e dytë nga koronavirusi në Shqipëri, pas asaj që ndodhi pak ditë më parë në Durrës, 63 vjeçare e cila ishte udhëtuar drejt Italisë, ishte infektuar me koronavirus dhe pa përpjekje të mjekëve në spital nuk ja doli dot të mbijetoj. Për këtë arsye, në spitalin e Durrësit sot është infektuar koronavirus një mjek i cili ndodhet në vetë izolim. Aigena, atëre duhet të theksuar një gjë që shumë e rëndësishme, që 66 vjeçari i cili ka vdekur për fat keq, ka qenë i prekur nga një lloj smundjesh të tjera, veçanërisht kjo ka qenë arsye që e ka qenë i shtruar më parë në spitalin e sanatoriumit dhe ka marrë virusin nga një vizitë e një të afërmi. Do të thotë që në këtë rast duhet kemi kujdes, nuk është se po bën njëri me faj të afërmi, se ndoshta ai nuk e dinte ose ajo nuk e dinte që ishte i prekur, dhe thjesht ka dashur të shpreh solidaritetin, mirësjelljen, zakonet e shqiptarëve që ne i vizitojmë të smurët. Por po. Sepse këtë thonë që 10% e personave që kanë koronavirus nuk dinë që kanë, pasi transmetojnë simptoma. Është parë që gjithë vendi sot është izoluar, të gjithë institucionet shtetërore, madje edhe ministri bën apel që pjesa më e madhe e qytetarëve të qëndrojnë në shtëpi, të ruaj distancën sociale, të mbroj veten, të mbroj të tjerë, të mbroj për të mështuarit, të mbroj personat të cilat duhen nga probleme tjera shëndetësore. Pasi detektohet 80% e atyre që kanë koronavirus transmetojnë simptoma. Ne mund të jemi të frikë, por po nuk e dimë që vuaj nga COVID-19. Një këtë gjithashtu teksojnë se një pjesë e pacientëve mund të kalojnë atë parë që është një grip, por është koronavirus për personat që kanë probleme të tjera shëndetësore. Sistemi social është një atyre që duhet të bëhet të situatë për të mbrojtur të afërmit vetëm, por dhe personalin shëndetësor, i cili në këto raste është në vit të parë, e ndoshta edhe ditur po përballet me persona të sëmurë që edhe ato se ti të vuajnë nga COVID-19. E qartë, pra, është momenti për shpjeguar dhe një gjë. Në qofë se Zoja Merkel thot që 78% e Gjermanëve do të preken nga koronavirusi,
kjo është një thirrje nga cilat ne si shqiptarë nuk kemi pse të bëjmë përjashtim. Pra, ashtu siç e tha dhe ai Gena, një pjesë e mirë e jona mund të jetë bartës i COVID-19, pra i koronavirusit, mund të rezultojë pozitiv. Por ne në radhë parë nuk e dim, në radhë dytë nuk kemi simptoma dhe nuk kemi pse ta dim. Aq më tepër që në Shqipëri është vendosur dhe rregulli që pa pasur simptoma ti nuk e bën dot tamponin. Prandaj, duke pasur parasysh këtë gjë, aq më tepër ne që jemi në mosha relativisht pak më të reja dhe nuk vuajmë nga smundje kronike, pra që jemi të shëndetshëm, mund ta kalojmë koronavirusin edhe si një virus e thjeshtë. Pra, me një paracetamol, ti mund ta kalosh dhe në këmbë, por prandaj nuk duhet të kesh kontakte veçanërisht me ata që janë të moshuar. Kemi një tragedi, pra në një tragedi në familjen ndushje, që ka humbur një të afërm, që është 66 vjeç dhe vuante nga disa smundje të tjera. Por kjo tragedi të paktën duhet shërbej për ata të tjerë të cilët janë me smundje kronike ose janë në një mosh relativisht të thyrë, të cilët thyen karantinën dhe dalin jashtë dhe bëjnë edhe kështu trimin edhe kështu me radhë. Batuta dhe humori mund të jenë vetëm një moment, i cili mund të zbavis dikë që e dëgjon ose pak më shumë njerëz si mund ta shohin edhe nëpërmjet rrjeteve sociale. Po kaq. Ndërsa vdekja është një gjë e pakthyeshme. Prandaj, ata të cilët kanë probleme me shëndetin nga smundje të tjera, por që janë mirë tani dhe nuk kanë probleme me gripin. Ata të cilët janë të moshuar, nuk duhet dalin nga shtëpit. Ti lën më një anë trimërit, sepse në radhë parë do shkojnë veten, pastaj mund të shkojnë dhe të tjerë. 66 vjeçari është viktimë e një vizite që dikush nuk e ka ditur, e ka bërë për mirë, nuk ka madje edhe pse ta vuaj sot këtë gjë. Por po ta dinte nuk do t'i shkonte. Ne tani e dim që mund të jemi të gjithë infektuar. Prandaj nuk ka pse dalim nga shtëpi dhe nuk ka pse takojmë njëri tjetrin, përqafohemi, puthemi e kujt diun se çfarë. Mirë, Aigena, në momentin do kemi lajme tjera dhe do kemi lajme tjera, do të bëjmë edhe lidhje drejt për drejt televizive për të komunikuar. Lidhje diçka. Po. Diçka. Në 6 qytete tashmë në Shqipëri janë konfirmuar raste me koronavirus. Prandaj më shumë se kur ne tani duhet të bëjmë kujdes, është Tirana, Durrësi, Lushnja, Elbasani, Rrugëtina, prej të 51 raste zyrtare me koronavirus. Por këta persona janë, një pjesë atyre janë në gjendje të mirë shëndetësore, janë të vetë karantinuar në shtëpi, por bartë të zikun për të infektuar të tjerët, ndërkohë që 2 persona ndodhen në terapi intensive në spitalin infektiv, ndërsa 18 anë rreth 20 persona të tjerë ndodhen në pavion dhe po marrin trajtimin e mjekëve. Të paktën ky është informacioni deri në mbrëmje. Dhe është momenti më shumë për të afektuar dhe për të mbrojtur veten të tjerës. Mirë dashur, të falenderoj zonë shumë, të uroj gjithë mirat dhe ndërkohë do të komunikojmë bashkët.